Kemi kaluar në një moment tjetër. Jemi në dhjetor, kur afrohemi festave, por ky muaj në realitet për mua gjithmonë është muaji i festës, sepse kemi zgjedhje. E rëndësishme është që t'i zgjedhim më të mirët. E rëndësishme është që në Republikën e Kosovës bëjmë zgjedhje. Dhe në këto zgjedhje le të pretendojmë që vërtet le t'i zgjedhim më të mirët. Sonte, apropo kësaj, e kemi një mysafire tepër të veçantë, e të rrallë. Bile, në Odeon e kishim pritur gjatë. E bukura është se në krejt të pritje një ditë edhe ajo ka vendos, po dhe ata sigurisht e kanë ftuar që t'jetë pjesë e politikës, e Parlamentit Republikës Kosovës. Është një akademike, që vjen nga akademia, nga katedra, është një profesoreshe nderuar, e që është shumë e rëndësishme që është aty. Fati mirë që dhe sonte e kemi në spektaklin tonë për të na thënë shumë çka se çfarë pretendon të bëj në Republikën e saj. Zonja dhe zotri, për ju, për ne, për të gjithë, profesor, doktor, Serbeze Kabashi Muçaj. Hajde profesoresh një të erë. E profesoresh mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Si e profesoresh? Mirë, faleminderit. Pa, disa bukur kur kemi mundësi ti kemi mysafir profesoreshat, profesorët, doktorët, kolegët, sigurisht, po vërtet në këtë glamur, po që në këtë glamur sillni edhe glamurin tuaj, sa njerëzor edhe fisnik, dhe identitar dhe arsimor dhe faleminderit që je prezente. Do të doja akoma pa të lodh që shikuesit tanë, teleshikuesit tanë le ta shohin e ta ndjekin në realitet kush është profesor doktor Serbeze Kabashi Muçaj, apo e tha mirë Muçaj? Muçaj. E ndjekin bashkë. Profesor doktor Serbeze Kabashi Muçaj është një nga figurat më të spikuara në Akademinë Kosovare dhe një zë i rëndësishëm në fushën e arsimit dhe kërkimit shkencor. Ajo është profesoreshe rregullt në Universitetin e Prishtinës Hasan Prishtina në Fakultetin e Mjekësisë, ku prej shumë vitesh kontribuon në edukimin e gjeneratave të reja, zhvillimin e shkencës dhe ngritjen e standardeve akademike. Me 10 punime shkencore, pjesëmarrje në konferenca ndërkombëtare, projekte kërkimore dhe angazhim profesional, ajo konsiderohet një prej akademikeve që ka dhënë ndikim të madhshëm dhe të qëndrueshëm në fushën e saj. Vlerësohet për profesionalizëm, etik, përkushtim dhe integritet. Serbeze Kabashi Muçaj njihet edhe për rolin e saj si mentore dhe inspiruese e vajzave të reja, duke promovuar vlerën e arsimit, forcimin e grave në shkencë dhe krijimin e një kulture akademike moderne dhe gjithëpërfshirëse. Sot ajo është gjithashtu kandidate për deputete në Kuvendin e Kosovës nga radhët e Lidhjes Demokratike të Kosovës, duke sjellë në politik përvojën e saj të thellë akademike, qasjen profesionale dhe vizionin për një Kosovë me arsim cilësor dhe ndihmëmarrje të bazuar në fakte dhe politika publike që shërbejnë qytetarin. E njohur për qetësinë, urtësinë dhe qëndrueshmërinë e saj, ajo shihet si një figurë që mund të japë kontribut të rëndësishëm në politikë, veçanërisht në fushat e arsimit grave, rinisë, shkencës dhe zhvillimit institucional. Me pak edhe në përtitulli tuaj, se ju jeni profesor doktor, po me lexu CV-n tuaj në minimumin ja 40 faqe, kështu që ora e parë ke shku duke lexu CV-n tuaj, sukseset tuaja, punën tuaj e kështu me radhë. Në realitet, faleminderit edhe një herë që jeni këtu me ne. Jeni me rënë nga Istogu. E kishe menduar një ditë veten profesor doktor apo në majat e shkencës së Kosovës kur ishe po themi në fëmirin tënde, në fillore, në shkollë të mesme? Qështë si fëmi, gjithë e komendru vetë, e komendru qemë doktoresh, mirë po jo dhe përsërish, të më thonë edhe të mëri këto, mirë po ëndra ime gjithmonë konë, dhe më thonë mjekësia, ajo dhe moralizu. Kështu që kur jesit mi gjithmonë ëndranë dhe shenë vetën, ku danë më konë, nuk e kom par një profesion tjetër një jetën time, nuk e kom endru. Po ke qenë e shkëlqyeshme?
Se vështirë ka qenë të regjistrosh fakultet mjekësisë pa qenë e shkëlqyeshme në çdo aspekt edhe Gjimnazi Stogot edhe shkolla fillore njët janë shumë njohna, domethënë për mësimdhënie, kështu që ta thëmë sinqerisht këtë gjenerata jonë çka keni më apliku në fakultet mjekësisë mi konë me këtë pesë, vetëm njëne për ty nëse pranu në atë kohën kur jam pranuar. Kështu që ju falenderoj shumë edhe profesora sidomos biologji, kimi dhe fizik që kanë punu shumë për kushtim që na më regjistru. Është shumë në ngjashme klasa ime 33 shembullor, 32 jemi regjistruar në fakultet mjekësisë në gjeneratën time. Megjithatë këto gjimnazet gjithandej nëpër Kosovë kanë qenë të forta dhe na kanë dhënë kuadro fantastike, mrekulli që na i kanë dhënë to kuadro dhe ja ku ju kemi sot në Sot jeni profesor doktor, jeni profesorish në Universitetin Hasan Prishtina, në Fakultetin e Mjekësisë, dega radiologjisë. A i keni të ndame në radiologji kështu apo Radiologjia momentalisht funksionon si radiologji e përgjithshme përkundër fakteve se janë sisteme të ndryshme, kanë qenë një kohë të profilizume, mirë po mandej prapë po bëni kombinim dhe unë mendoj se shumë shpejt duhet profilizohen prapë. Përsëri? Në kohën kur kom qenë drejtore shumë kom punu mi profilizu na em se gjithmonë të qëndru jashtë fatit, dhe më thonë edhe babin që e kom pas në Gjermani dhe prind, dhe më thonë të dy të dhënë për ty si krejt trajnimet edhe ofertat e punës që i kom pas që në kone në Gjermani dhe kom pas se duhet t'jesh i profilizuar mirë, po për shkak të kushte dhe rrethonave që jemi, dhe më thonë aktualisht, jemi ende jo të profilizum edhe pse shumica e din se na çka kemi shumë specializim, dhe më thonë të veçantë në kuadër të radiologjisë, këtë rasion që jam neuroradiologji, ma shumë se sa radiologe e përgjithshme, se na i kemi krejt sistemet. Mirë për profilizimin, tanë në afërt janë shumë të rëndësishme, sepse është shumë ma lehtë dhe për një radiolog, të merret me një profil të caktuar në këtë rast, nëse merresh me nerjo dhe me dorë dhe me gishtë dhe me komë dhe me bark ose me pelvik, mirë po prap unë e shoh radiologjin shumë të zhvilluar në krahasim me çu shka qenë. Po, sigurisht. E kom pas një profesor të ndëruar, fiks kemi fol profesor Dr. Xhavid Bicaj, kemi fol për këtë gjë, se nga pioneret, përveç aty në profesorëve tanë të vjetër që nuk janë më, e që të gjithë bashku leti duar të rokasim se absolutisht na kanë dhënë vende temele kështu për më zhvillim. Tashi, në realitet, sot jemi këtu me një sebep shumë të mirë, për mu është sebepin nga më të mirë, një sihariqi mirë që synon Parlamentin e Republikës Kosovës. Në realitet, ti njëheri fitove votat, nashta i kiq ato, aty dhe shkojmë tutje, po du me të pyet diçka tjetër, sepse njerëzit tanë duan ta dinë, në Parlamentin e ardhshëm do ta keni një profesor doktor Serbeze Kabashi Muçajn, do t'jeni, jam se i bindur, edhe po kush është ajo? Kështu pak a shumë si do ta përshkruaje veten tënde, jo si profesorish, jo si doktore, Serbeze Kabashi Muçaj, një nën, një grua, një njeri. Ne e mbi të gjitha je non, je gru si që the, edhe ajo është vlera më haqmushme një nona, pavarësisht nëse je akademik ose kryeminist ose kryetar shteti, ndërsa si Serbeze, jo me edukume, dhe më thonë për familjes që t'jesh shumë e përkushtume, t'jesh e drejt, të punosh në mënyrën më sinqert edhe me dignitet, edhe kur njët, mos prit mersh ato çka edhe jep. Do më thonë, ma shumë ep se sa edhe që merr. Kështu që kjo është fryma e familjes dhe kjo është Serbezja që e njohin edhe njerëzit në përgjithësi pa titoj. Nga vjen porta ire? Kush është personi që ja u ka dhënë besimin e parë në jetë? Apo personat? Normal ajem është familja. Familja është e shejt, po në nashta pikën e dop në jetën time e kom pas babin. Dhe më thonë, babi o kom forca jame për gjithë shka. A i ka shku shumë herë në Gjermani, mirë po edukata dhe frimati nga ka bo që na duhet me dash Kosovën për kundërs aty në rrugtimeve tona, Gjermani dhe Kosovë dhe vështërsive që i kemi pas prapë se prapë
babi është forca jame kryesore. Babi shkoi herët në Gjermani dhe kurse nana qëndronte me juve, apo si ka rrjedh, sepse jeni shkollu këtu, jeni ngrit këtu, edhe pse keni pas të gjitha mundësit, pastaj me shku pas babit. E ka Viktor Majer një punim e përshkruan në atë kohë, në vitet 80, fshatin shqiptar dhe fshatin serb në Kosovë, edhe thot fshati shqiptar është më i zhvilluar se kanë zhvilluar shqiptarët vetë. Thot duke shku, duke punu në Gjermani e në Evropë, duke sakrifiku, duke bë sfidën më të madhe, një baba i cili e mbarte me vete sigurisht edhe mërzinë dhe vujtjen pa nënën, sepse nënën dhe fëmijët i kishte lënë në Kosovë që një ditë mi u bë shtëpi të bukur, me i shkollu mirë, me i mbajt afër kombit, afër vendit. Si duket kështu karriera tek ju, a? Fiks, sikur gjithë shqiptarët në vitet e 70-ta. Fiks. Do të thënë babi e ka shku pa lindon, për një jetë më të mirë se kushtet e vërtetit ishin, domethënë, jo të vështira, mira, të rënda. vështira. Ka shku për një kohë të shkurt, që gjithmonë me shpresën që kthehem, në momentin kur ka ardhur koha që na hymë edhe në shkollë, domethënë fillojmë klasën e parë. Po mund ta them edhe në gjë, në vazhdimsi na ka marrë neve gjatë kohës pushimeve të verës, edhe pse ishim domethënë shkollë fillore në Goracac, mandej edhe në shkollë të mesme jo, se veç atëherë më nuk ka e mundësia e qarkullimit lirë. Mirë po ishte ajo Më herët keni shku si fëmija? Po, si fëmijë, vazhdimisht pushimet e verës si kemi bë me babin. Mirë po, ajo diferenca mentalitetit shumë të madh që ka qenë mes Gjermanisë dhe Kosovës, babin e ka bë me mendu se më e mirë është që ndrojmë në Kosovë. Ju ka dokë sikur të mia degenerohen se vitet e 70-ta na sot jemi pothuajse të barabartë, pavarësisht mirë po atëherë bot kuptime krejt të ndryshme. Krejt ndryshe. Po dhe dëshira mi u mbajt shqiptar. Kej dëshira këtu, me mbet me vendë. Për ata ta ma jafrim na ka rritë dhe në kohën kur ka shku, ma ndër nona ka shku edhe na pothuajse gjithë mi ka një kohë në Gjermani, mirë pa ajo fryma na ka këty prapë edhe asnjëri pjetëmive s'jemi. Mësonit gjermanisht? Mësoje? Po e kemi ditë gjermanishtën edhe na po se jo në shkollë për me shku. Unë jem kone pranume në Heidelberg, ta shkalojmë dhe më thonë ashtë edhe në atë pjesën tjetër në atë periudhën kohore që e ceke kër o mbyllë fakulteti këtë. Mirë po tash ose më konë bashkë me Sefen edhe të shkojmë Sarajevo se të shkojmë studime në Heidelberg. Do më thonë, ju zuri, se tashi le ta sqarojmë, Sefedin Muçaj për momentin është dekani i fakultetit mjekësisë dhe ku njohet me të? Me Sefedinin jemi njohur në vitin e 4 shkollës mesme ka fundi, do më thonë në Istog. Mirë po, kemi qenë bashkë prej vitit po në fakultet. Mirë, a vendosen Istogalit me nalë vajzën e bukur për vete? Apo Istogalikja... Istogalikja më nalë në Istog. Në Istog, në... Dhe më thënë, juve ju ka zonë koha e studimeve kur nga kanë dëbun nga fakulteti? Unë në vitin e dytë, dhe më thënë, këto e kom dhonë anatomin, edhe mandej kemi shku në Sarajevo. Faktikisht në babit ja kom dërgu dokumentat, jam pranu në Heidelberg edhe njëtën ku jam e konë edhe në Sarajevo. Do më thonë me Sefen u dashurut edhe u registrut fakultet mjekësisë. Edhe pastaj vazhdu të bashkë. Sefa ka qenë maj masë sa unë. Sefa veç ka qenë në fakultetin. A veç ka qenë në fakultet mjekësisë? Po në fakultetin e mjekësisë, ma heret. Ndërsa unë jam regjisua dhe i kom përfundu dhe më thonë 2 vitet e para dhe më ndej si kur krejt Kosovar. Shku në Sarajev dhe pastaj filloj lufta u dash me ike dhe prej Sarajevës? Unë e më sikur gjithë. A sikur gjithë ata që kanë qenë? Sikur gjithë. Po pastaj që studenta tonë kanë shkelqy në Sarajev, ki morë informata në ashta prej gjithë, jemi kompi studenta më të mirë edhe atje, dhe më thonë kemi shkelqy edhe me provime. Në zuni lufta me nëzipështu, ma ja o konë, unë e thamë, në ashta periudhë shumë edhe ma keqe se sa lufta që kemi përjetu në Kosovë, se na jemi njerës dhe luftrave. Fiks, përjetimi dy fesht për juve. Edhe pastaj qëfar do dhe shkuat? Ku? Mas Sarajevës? Mas Sarajevës jemi këthy dhe më thonë në Prishtinë, unë nuk
kom shku në Gjermani, mirë po për shkak që saj, këto fillaj me njëherë mësimi paralel, edhen që fillum dhe më thonë krejt spitalet privatet, profesorat tonë të famshëm që i falenderoj për zgjallit dhe për vdekurit që i hapen ordinancat e tyne, Nën Terezës, edhe nuk e di, më dak atraktive këto që të kthej me grupin e shoqërisë dhe që isha edhe normal më konë edhe bashkë me Sefen. Mirë po tham që ajo periudhë kohore me lanë Gjermani dhe në më kthy në Kosovë o dasht shumë me pas vullnet madh. Vullnet dhe dashurit madhe për vendin. Edhe babi më theke, ma mirë ki më kthy në Kosovë. Edhe në ato kushte që isha, se më tonë krahasoja Heidelbergun me Prishtina. Tashi, po e përmend Heidelbergun. Shikuesi tanë me shumicë një numër i vogël, i përqindje vogël mund ta di që Heidelbergu, Universiteti i Mjekësisë në Heidelberg, është nga më të mirët në gjithë botën, ndër vendet e para në çka Heidelbergu, arritëm u regjistru atje? Po. Kur unë e kom pas me automatizëm për shkak se kishim këto notat 10 që na studentat mirë. Vetëm e kom pa, dhe më thëmë babi ka bo një pages, o ko një pages simbolike, edhe kom pas mu testu 6 muj për gjupo, e pranu me automatizëm. Dhe? Edhe më ndej u ktheva në emë Kosovë. U ktheve në Kosovë. Po, e le Heidelbergun e u ktheve në Kosovë. Për Kosovën, për venin, për dheun, veç edhe për Sefen. Sefa serdhe me ty atje? Jo, Sefa nuk erdhe se Sefa nuk ishi pranum, dhe më thonë në fakultet. Pranume dhe si ka pas prendrit që tisha shku në Heidelberg, jo, në atë ko Sefa si ka pas prend. Dhe më thonë, në atë ko Sefa e ka pas motrën e madhe, mande e ka shku e vogla, vlau Silajdini që është vishtar doktor, sa atëherë kushtet ishin, ma voni kanë shku se sprendrit, që edhe ata kisha dasht mi falenderu shumë për këtë mbështetjen që kanë dhënë gjatë kohës studime. Dhe më thonë edhe ata si babi kanë sakrifiku shumë që na dhe më thonë të shkollohem. Mirë po kjo histori vazhdon, se trajnimet e mia ishin gjithmonë në Gjermani. Po ne vazhdova. Edhe oferta në em kur e krahasoj pagat këto edhe oferta që i kisha atje, edhe prap kthesh, po mandej shkret ish një botë tjetër. Se neve ishin gjeri profashi Maluku që konë dekani fakultetit mjekësis, krejt gjeneratën tonë, komplet se mi konë në kanale asistenta vitin 97 para lufte, asistenta në fakultet mjekësis, edhe tashtë isha asistent për që mu bo profesor, pavarësisht këtu paguishim 200-300 marka, atje ish roga zlisa mjerë. Mirë po isha e knatësia që e ndishen shpirt për punën edhe për kontributin që e epen vendin tanë. Edhe fundit oferta që e kom pasë konë vitin 2008-2009, dhe më thonë që e kom refuzu taman. Në momentin kur kishin marrë dhe rezonancat e para, dhe më thonë Kosovë para se me ardhe dhe trajnimet tona ishin pa fond krejtë, se nuk ishe... Sigurisht me u pregadit se... Nuk ishe, kishim një CT edhe aja din një shtresor që o kone vjetër edhe... Dhe më thonë gjithmonë edhe tash ju thëmë, para se vjen një pajisje re duhet të bot një para përgaditje. Përgaditje, sigurisht. Dhe më thonë, jo vjen pajisja dhe doktori mos tjeti përgaditje. Po. Edhe kështu ka qenë historia, ata profesora... Oferta 2007-2008. Po, dhe më thonë profesore dhe në Mannheim. Në Mannheim? Mannheim në Gjermani. Mannheim Heidelberg janë ofër, edhe më thotë doktoresh ti duhet më nalë këto. Tash ta mendoj, normalisht folsha me Sefen edhe diskutojsha dhe në atë ku i kisha dhe vajzat e në Prishtinë dhe krejt. Tash po më janë keq, nuk mune me pranu ofertën, falenderit, shumë son për këtina në vendin të. Shumë shpejt aty kanë me fillu rezonancat magnetike. Falenderit për gjithë shka që më keni dhamë për këta mujt dhe vite që unë u aftësova. Mirë po, kur ke shku ti prej Kosovës, ki thonë për du marë trajnim rezonancë magnetika, ata ta kanë bosh njëherë përqojnë ANCT se dina adin me punu. Na që te këtë i këshim sa pej 99-ës dhe në atë ko ishim vite që na punëshim të në ANCT edhe ka kalu vish një ditë kër ma ka bon doktoresh ti mund është më në gjitë në rezonancë magnetike dhe s'kemi probleme i të kësaj. S'kemi probleme. Kështu që jeta jonë që të najmë ka kalu me sfida. Po s'ka ma bukur, po të dëgjoja. Edhe duhe me arë në vazhdim që t'japim një dorë të rëkite një njeriu të madhë nga ata të mëdhejt
që e krijuan fakultetin e mjekësisë, që e mbajtën në ditët më të vështira, profesorin nderuar profesor doktor Hashim Malokun, që edhe unë edhe jam i bindur që pothuajse gjithë studentët e fakultetit mjekësisë e kemi pas një angjëll mbrojtës, le ta duar turbasin profesorisht se absolutisht për ata që janë më vetë nga skena mund të japin veç duar trokitje. Unë shumë jam i njarës për gjithë. Krejt, tregim shumë i bukur, rrëfim shumë i bukur. Jo me këtë e thash që në fillim që jeni shembull i femrës fort në momente të vështira që s'ka heq dorë asnjëherë për atij vendi ku e ka ndërtu ëndrrën. Mirë, në këtë rrugtim, ko gjatë shumë vështirësia, a ke pas një moment kur ke thonë, jo, po dërzona se e vështirë? Ne më ka pas momente, mirë po të qenërit doktor dhe shpëtimi jetës së pacientit, dhe më thonë i kalon këtë atë momente që janë që të, dhe më thonë nësë në shpia si herë. Mantili bardë, siguria, shpresa e madhe për njeriun sa po të afrohet. Po, kur e ke kuptu që shkenca nuk është vetëm profesion, po është edhe mision? Ne shkenca nuk është vish profesion, është shumë e vërtet, është mision jetë në momentin kur ti, këtë rastën si radiologe, ose cili do profesionalisht, e shef se në kohën e dur dhe në momentin e dur e diagnostikon ose trajton dhe e shpëton një jetë. Unë shpesh edhe në përditshmëri e thonë, jetën e shpëton Zoti, mirë po punën për më ardhi ta e shpëtim e bojmë na. Se bepi bëhemi na për të mirën. E vërtet. Sa është të vështirë për një grua në Kosovë të bëhet profesoresh e rregullt? A janë rrugët e barabarta për të gjithë profesoresh? Ndoshta nëse krahason të kaluarën tonë, domethënë vitet, sidomos periudha mas lufte dhe kohën sot, unë mendoj që o konë më vështirë. Mirë për tash me kalimin e viteve edhe Kosova ka fillu të bëjë ndryshime, tash është shumë e lehtë. Sfida për mu zgjedh profesor është ajo periudha për shembull kur ti je asistent i rregullt, fakultet mjekësisë dhe bosh profesor asistent, se që shkojnë i asociuar. Për më bo profesor i rregullt nuk është më sfidë, se ajo është krejt puna jote, punime shkencore, librat, edhe çka kërkojnë projekte shkencore, dhe më thonë profesor i rregullt ose dhe akademik, dhe bën mandej matutje puna që ti e bën. Asistente kujt ishe për? Unë isha asistente kur jam pranuar profesor Gjemal Baraktari të ndjerë dhe profesor Haliti Meri, profesor Gjemal Baraktari dhe profesor Xhavid Vicaj. Këm pas ofertë të zgjedhem asistenten të shumë lantë, mirë për e këm zgjedhe radiologjinë. E zgjedhe radiologjinë, a? A ke, atashi, e tha dhe vetë, kur vjen në pozicionin për profesorisht rregullt, apo profesor të rregullt, veç i ke krys ato janë puna, shkenca, dhe më thonë i ki kushtet a ke pas dyrë të mbyllura se ke qenë grua, kështu, dhe nëse i ke pas, qysh i ke qelë ato? Se mirë është mi ju të tregu gjeneratave që vinë. Gjeneratat të reja ju kisha thënë e se vetëm duhet të më fort, në shpirë, edhe të kërë gjëren. Nëse dikush t'i ka mbyll dyrt, që është me një pozicion, kalon koha kur kërkush në këtë jetë nuk është me një poziti për jashtë. Kalon mandati ti, vjen mandati tjetër edhe ti zgjedhësh. Edhe ti zgjedhësh, nuk e zgjidh problemin. Kur shumë kolegë të mi profesora burra, janë zgjedhë nashta të pas shumë ma pak punime shkencore. Se sa kom pasona, në kom prit ma tepër edhe kom jetë asistente ma gjatë për një 4 vjetë, për shkak që ty në dyrëve të mbyllëra. Mirë po për asë një herë të vetëm, do më thonë, nuk e kom humbë dorimin edhe nuk jom këthy pas. Gjatë krejtë saj periudhe dhe i keni rritë fëmijët, i keni eduku, goxha e vështirë, sa do që të dytë, më shpejt depërtove në katedrë, në arsim juve, apo në Sefedini? Më tonë drejtën na diferencën në fakultetin e mjekësisë e kemi dikon 1 vjetë. Unë jëmë pranu e para, mandej ka hy sefa, dhe më thonë mas 1 vitja. Mandej, në atëherë në atë ko kemi pas në emë dhe magistratur, mas magistraturës doktoratur, njëjtën ko specializëm, kështu që ato mandej kemi kry me sefën barabar. Dhe më thonë kemi... Gjithë shka bashkë? Gjithë shka bashkë. Dhe më thonë kemi magistrut njëjtën kohë, kemi specializu pëthuisit njëjtën vetë, se 4 vjetë të dytë kemi pas specializimin,
Edhe kemi doktoru, pothuajse me diferencë njëjtë, po do muj pak më përpara. Mirë po është i njëjti vetë. Kur konkuroj Sefa për dekan, a konkurove? Me i bo konkurencia? Jo. Çka the? Nuk e di najem pse e kanë murë. Për mos zgjedh dekanin fakultetit mjekësisë, zgjedh stafi fakultetit mjekësisë, asistentat edhe profesorat. Ti duhet të hysh në listë, si në listën e asamblisë ose të deputetëve, tash të me lësh kuvendin, mandej kuvendi i zgjedh me vota dekanin. Kështu që unë jam njëna pikë kandidatëve për këshillin e fakultetit mjekësisë, se në këshill fakultetit nuk e din, ashtë e ka 15 vjetë anë zazdi, mati jam antare e këshillit si organ me i lartë i fakultetit mjekësisë, edhe na tash duhet me e votu dekanin. Kështu që me vota shumicë, me shumicë si e fafitaj. Edhe u zgjedh dekanin fakultetit mjekësisë, mirë po zgjedhet me vota të stafit akademik. Nuk është pas votën ja vetë, do më thonë. A lobove? Lobova. Mirë shumë. Tash u bën goxha vite në arsim, në mësimdhënie, në shkencë, si ndihesh kur ishe studentet të tu të rritur profesionalisht? Të formësuar profesionalisht, të realizuar. Ajo është knatësia ma e madhe që unë ndi në jetën teme, kur ata isha që kanë arrit. Qoftë në Kosovë edhe kemi plot kolegë, do më thonë doktora që janë normalisht edhe jashtë, që janë shefat klinikave. Tash për na bjen kontakti mi pas ata po kthehen edhe pitrajtojnë pacientat tonë për spitalet private. Mirë po, unë e mendoj se çdo profesor e ndin në shpirt kur studenti i tij ka arrit ma shumë se sa dhe vetë profesorin. Unë jam njëri ma e lumë të mbotë kur ata isha. E ndjen dorën tënde edhe veprimin tënd. Mburre me ata. Si e përballon tash presionin e kuptimin pozitiv? Presion është të ballafaqosh me pacient, me student, me shkencën, me të gjitha të arriturat të reja që vinë, që duhet prapë të përballosh, të mësosh çdo ditë, se edhe profesorët mësojnë çdo ditë. Këtë presion, si ka arrit, a ka reflektu në familje dhe si e ke përballu? E vërtet, na e mërë se familjen e len kaq për me mrinë shkencë. Mu më dhimen, ka njëherë të më dhe vajza si këm lanë shumë të vogla vetë. Edhe shpesh i kom morë edhe me vetë mi për kom lanë vetë. Në kohën e sodit ndi keqardje për prindë e mi. Një kohë, kësa ishëm Gjermani, ishim bashkë mi, për tash nuk o që ti mund është më shku, dhe më thonë kur ti dëshiran. Kështu që për mi arrit, me konë edhe profesionaliste e mirë në profesionin tanë, më konë në shërbim të qytetarve, dhe më thonë se ti për pas listës fitjes edhe pacientave që ti ki më konë shërbim të cilit do që të tirë, se ka nevoja urgjente. Dhe më thonë kjo është një ekstra punë që ti e banë. Edhe ti jesh profesor, edhe të më rish me punime shkencore, me trajnime, me edukime, me libra, me shumë net pa gjomë. Mirë po e ki forcën, dhe më thonë ti kur e din qëllimin tonë se ku ki me arrit, atëherë ti nuk ndalë shkor. Dhe më thonë e len pak familjen keq, mirë po nonën tjetër edhe aty në gjonë kohën kur ti ki me akushtu. Une jam njëri ma i lumë të mbotë kur jam në shpe dhe munën me përgadit një drejkë, dhe më thonë për vajzat e mija, ose dhe për prindët e minë, dhe më thonë kur janë atë. Po ju kom kushtu gjithmonë ku vajzave. Dhe më thonë, e kom gjetë një ku sa ka një hertojnë mamë shumë na ki bo presion. Dhe ishim i shalat thirë, mas dite dikush privat një klinik, që ti presionin që na ka bo edhe atë ku, për i kisha 2-3 orë se shtu në dilën e gjithë me libra. Qka keni mësu? Hajde për përsëritë. Kështu që i përbalan kur danë. E sakrifikam familjen edhe vetën, mirë po gjithmonë e njëtë, unë këto jaftom edhe studentave dhe kolegëve të mi çdo ditë, njëtë mund është me arrit gjithë shka që ka dënë. Edhe ne e mi konë minës, asë në zero. Mirë po më rinë në një moment, kur ti t'jesh i dalë për dikon tjetër, edhe ato, ose ata, në tardhme që shë kanë tash, dhe më thonë që është jeta në Kosovë, shumë e pak rasushme me jetën ma përpara,
kanë më mri shumë ana, se trit janë fenomenale në Kosovë na e. Unë e mburre me ta. Kur e thot profesoresha, absolutisht se i besojmë dhe kjo është e jashtëzakonshme. Po e tham, edhe e duhet trokasim këtë gjë. Se me të vërtet kemi një studenta dhe doktora Adrian. Kemi pas një kaptin të bukur bisedët, jam mundu me jetë në për jetën tuaj që absolutisht këtë, unë për vete e kam shumë përkrenari për të gjithë ju profesorëve, doktorëve të Universitetit të Prishtinës, kam shumë debules, edhe do të kaluajmë më pas në një kaptin tjetër të bisedës, përse bepin që jemi këtu, po shkojmë me pak marketing.